Jallë më parë në llogarinë e tij në Facebook shkruante, citoj: Kush flet për diasporën si aset e investim strategjik e jo si humbje e jashtëzakonshme, është i rrjedhur nga truri. Si rallë herë, hasan në një interpretim tjetër të rallë, për të mos thënë të vetëm, të dukurisë e emigrimit. Ky interpretim vinte nga një biznesmen i cili jeton dhe vepron pashtu në Mërgim. Por Korab Blakaj nuk është vetëm biznesmen, por edhe një njohës shumë i mirë i zhvillimeve politike dhe jo vetëm politike në vend e me gjerë. Për ndaj kemi nderin që kemi sot tëftuar në emisionin Kuadër, me shpresë se do t'ja dalim të tirohim disa tema për cilat opinioni publik me siguri ka interes të madhë. Zoti Blakaj, mirë se erdhe në Kuadër. Mirë se gjitha. Faleminderit, falftis. Ju referova ati postimi, me qenë se vini prej Mërgatës, një mënyre, e keni kalu një pjesë të kohës atje. Pse kë qëndrim juaj? Realisht, më me thanë që nuk është vetëm qëndrim, është analizë. Njeriu duhet t'i bëj analizat e jetës të vetë edhe ko pas kohë ngjarjeve e gjërave që ndodhin. Dëgjojmë politikanë njerëz mendimtarë në thonjëza cilët e prezentojnë diasporën si aset strategjik, si diçka jashtëzakonshme, si njëna prej faktorëve ku kombin mund të avancohet e gjëra tjera, ndërsa të gjitha këto epitete nuk shëndrujnë për mua. Aty kam provu me shpjegu pak, shkurt, sepse ajo dën një analizë të njerëzve kompetent, unë thjesht në llogarinë time në Facebook, sepse është drejtarja vetme ku kemi qasje, i japi disa sinjale në qofë se arri i mëndzit njës të fushave, lamive adekuate me bo studime ma thella. Si do qofë të diaspora nuk lidhet me asgjo strategjike, përveç që mund të shfrydzojmë si një agent tregtar në qofë se eventualisht populli jonë ose shoqëria jonë orientohet të prodhoj diçka që konsumohet në Evropë. Kështu që shqiptarë tonë që janë në Mërgim, këtë rol mujnë me lujtë, thanë ndërmjetësimin e shqitjes produktet që na mund të prodhojmë me Europiantë, eventualisht me ndënje përvoj të këtyre lamive profesionale, mirë për nuk është diçka e jashtë zakonshme se që qujnë njerëzit. Për mua, është e kundër ta. është e kundër ta. është humbje e jashtëzakonshme një person i cili largohet nga vendi. E kam shpjegu disa shifra të vogla. Një fëmijë, një familje shqiptare në shtetet e varfra, gjithmonë në shembullit të shtetit jonë. Një fëmijë i familjes shqiptare kushton të paktën 50-70 mijë euro të rritet, të edukohet, të bëhet i aftë për punë. Momentin kur familja shpenzon të kjo shumë, ose vendi, ose shoqëria, shteti ju të investon këtë shumë, ai si fuqi punëtore e gatshme largohet, ose të themi ma mirë, e importon një fuqi e jashtme, e importon ose e regruton të gatshme për punë. Në çfarë ka investu për shembullin konkret Austria të ona? Jëmë lindë, jëmë rritë, jëmë eduku, jëmë shkollu në Kosovë. Në Austri këmë shku si fuqi e gatshme punëtore. Pas ta jo në aty i këmë dhonë disa shifra, në qofë se po flasim vetëm për Evropën, të 700.000 persona, sa është llogaria e asaj gjëje që një jemi atje, që jemi largu atje. Në thonë, në shifra, pa llogaritë detaje, dhe më thonë, vëtëm të rritëm edhe të edukohemi, kjo numër ka si madhe njëzve ka kalu të 25 miliard ose 21 miliard euro. I flasin për emintenzat, gjithmonë, për shambull, ajo që am pengon edhe të kryeministri aktual, flet për emintenzat e diasporës si diçka e madhe, strategjike, fuqishme,
Nëse nuk ndalët askush t'ja bëjnë një analizë, po qa do të thët një, ose sa është ajo fuqi financiare që vjen për jetja. Ne e dim, do më thonë, prej përvojës kë një punëtor në Austri, paga e tina, do më thonë, për 14 pagesa, mbërin të 25-27 mjera në vitë. Dhe kur e marim, do më thonë, sa arrin ajë të dërgojë remitenca mesatarën e kretë popullit tonë të Kosovës, do më thonë, të jemi afër 1 miliard, ose po e kalojmë, për shambull, temën 1 miliard. 700.000 persona dërgojnë në vitë në Kosovë 1 miliard euro, që i bjenë, do më thonë, mesatarisht i dërgojnë 125 euro në mujtë. Pjesën tjetër, investimi tjetër mbetet atje, puna mbetet atje, qarkullimi i parëve mbetet atje, rëshërbimet mbesin atje, veprat krijohen atje. Kjo është humbja e madhe strategjike, njerëzit s'e kuptojnë çfarë. Unë kur ndërtoj një ndërtesë, kur montoj një dritare në Austri, puna, vepra mbetet atje. Kjo është e dhimbshmja e madhe, e humbja e madhe. Dhe në kompenzim të kësaj, unë e marr një pagesë, para të cilën prapë tentoj me dërgu këtu, mirë po shumë e vogël. Ma gjeni një person që punon për 125 euro në Kosovësat. Askush. Më thonë, mirë po, aq është kontributi i ti, mesatar, këtu. Dhe kjo është humbja më, dhe kjo është humbja strategjike. Kjo është e jashtëzakonshme. Dhe, për mu, lider, njëri i cili e ndezë lampën e të mirës, është aji i cili organizon, tenton, që diaspora të kthehet, jo që njerëzit të ikin, po që në diaspora të ri adhësohet. Për mu, vetëm ajë lider është. Ndërsa s'ka qenë koha deri më tani për të rikthy diaspora, për të investu? Njerëzit që ikin vitën 90-ta, thonin vetëm vjen liria dhe prapë të kthehem. Nuk ndodhi ashtu. Don liria i ka edhe gjërat e veta për cilëse. Edhe tashti është. Pse njerëzit nuk rria dhesohen, ose pse njerëzit prapë të ndojnë dalin. Për shumë, tashti patëm deklarime në medjave për 50.000 personat që kanë apliku për viza punën në Gjermani. Pse largohet këtë një njëri? Pse largohet të një qytetari, cili Kosova ka lindë, ka rritë, ka edukue, ka shkollue, ka dhënë bukë, e ka mirë mbajtë, e ka përgadit për punë, e ka... Pse largohet ajë? Dhonë, në lesë që nuk po importojmë diaspora, por i kthejmë për kundrë, zina po eksportojmë njës prapë. Koha është, gjithmonë është koha për punë të mira. Njëzit nuk duhet me thonë këto që së qënë kryu kushtet e gjera tjera, kushtet i kryan njëri u vetë. Në qofë se shushria vetë vendosë, që të zhvillohet, aja zhvillohet. Në qofë se shushria vendosë të hecë labil një kom batu, një kom këtu, rezultatet janë këto. Po, pa tjetër, po, një qeveri kryon politika kushtimisht, ka program fillimisht, mëndej, mbi bazën ati program i zhvillon politika. Dushta, nuk, si ju duket ju pak të në piksoj perspektive kje qeveri, a, po, e ka ofertu diasporën, e ka ofru kushte për investime edhe për rikthim? Shikoj me na, para se dalim konkretisht të përgjigja, ka nevoj me dhonë përgjigja në një diçka tjetër. Qeverit tona, të cilat kryohen, janë zakonisht qeverit të shokve. Lideri, për nëzajmë Hashimi që ka qenë lider, më thonë me shokët e ti ka qeveris. Edhe LDK-ja me shokët e vetë, me shokët e ati të parit partis ka qeveris. Kjo e përcëllë edhe vetë vendosin, fatkecisht. Albini qeveris me shokët edhe me shokët e veta. Shokët edhe shokët janë në qeverisje janë gjithmonë zgjidhja më e keqe e më në shme. Pse? Sepse. Shokët nuk ndërtojnë sistem dhe njëri tjetërit. Pse egziston shushria? Për të te kalu sisteme. Nuk i përmbahem regullave me ty sepse të kam shok. Ndërsa qeverisja nuk është shushri. Qeverisja është regull. Vendosje e binarve ka do të ecësh. Kjo është problemi.
Po du me sharu dhe e në fund të lutë. Po. Qeveria vetëvendosjes, sikur edhe ato tjera të paraprake, nuk buron prej një shkollë të mirëfill politike. E ka përqafuar të majtën social-demokrate, mirë po është tërsisht e pa profilizuar. Po. Nuk dhe shumë vështirë ti analizosh veprimet që i bëjnë, ose ato që do t'i bëjnë, ato që pritet, përshkak sepse këta nuk kanë mendim, ose këta nuk kanë një shkollë politike ku ti e din qa do të prodhën e ardhme atyre. Fatkesisht, është një lej, po na përsëritet, është një lej jetese, qeverisje, e aty për atyshme. Zgjohesh me ngjesh, nuk din qa më bo, bën diçka, e mbyllë. Spontane diçka. Diçka spontane. Kur të tjerët ecin, zhvillohen dhe shtyhen me programe të detajuara. Me programe të detajuara. Shoqëri tjera ecin me programe të detajuara. Po japim një shembull të vogël. Në Novi Sad, presidenti Vučić lajmëron që po investon në Japoninja firmë, konkretisht firma Niedek, që është një firmë e renomi botërore në prodhimin e elektromotorëve, po investon për 10 vjet në Novi Sad 25 miliardë euro. Dhe të pak të 110.000 persona të punësohen në Novi Sad. Është një për investimeve gjigande strategjike. Cilin investim japonez ka arrit Kosova me pas dhe i sad? Asnjë. Ndonë, e dhimshme është, ka një qeveri armike cila punon me plan dhe me program, dhe ka rezultate. Dhe kemi një qeveri tonat, cilë i kemi bështet vete, dojmë vete, i afrojmë i vetë për të ndimu, rezultatet janë shumë jo të mirë. Disa njës të zhvillimeve sociolog, politikolog, konsiderojnë që këto vitet e pas luftës kanë qenë vitet të përpikjes ndërimit sistemit ose tranzicionit politik. Shumë për tyre konsiderojnë që tranzicioni kulturor ende nuk është arrit. Ndoshta në këtë perspektiv nuk kemi qenë shumë të gatshëm për këto lloj lëvizjesh, si thush, në këtë rast ekonomike për të thithur investime të jashtme, me qenë se s'kemi qenë përgatitur, qeverit kanë qenë të korruptuame e kështu me radhë. A është kjo qeveri e fundit tranzicionit, apo e një rifillimi të ri, që është patë pak të në prej opinionit? Jo, vetë vendosja për mua, e kom thanë qështë në 2016, indikum prej disa profesorëve të Universitetit në Vjenë, ata pa të mbërë një analizë në cilën edhe une mora pjesë me argumentet e mija, vetë vendosja në Kosovë shihet si fundi i tranzicionit të shoqërisë tonë, në qofë se periferohesh, do më thonë, problematikave ekonomike, tranzicioni ekonomik në Kosovë filloi në mënyrë brutale, ne distancimin për Jugoslavisë nuk i kemi pasur për shkaqe ekonomike. Për arsye se prej 1900, po marim për shemb vetëm prej vitit 1960 deri në 1981, Serbia ka, ose Serbia, në po e marim shteti Jugoslavis, në Jugoslavia, në Kosovë ka ndërtu vepra kapitale. Për shambull, të prodhimi energetikës, Jugoslavia ka ndërtu obilicin, hidrocentralet, liçenet artificiale, postën e Kosovës, Zastavën, Rami Sadikun, Kosova Transën, fabrika të vogla dhe mini fabrika gjithande i Kosovës. Serbia Jugoslavia i ka ndërtu. Dhe njerëzit kur u largun për i fabrikave, nuk u largun vetëm për problematika ekonomike. Ne kishim nevojt që të jemi të lirë të në një tjetonin të lirë të dinjiteshëm. Mirë po, liria kërërë dhe që ndodhi. Kjo këllë i mendimi që fabrikat nuk na duhen, që këto janë të huja, që këto janë të u kap shumë shprejt për elitës e cila u theqë i Kosovën. Dhe filloi një privatizim, ajo thjesht ishte një doktrinë armikët, e thëmë shtu publikisht hartas.
tjetërsimi, mirëshitja, po tjetërsimi është në ekonomi, në ekonominë e prodhimit, tjetërsimi i ndërmarrjes është start-up, është fillim i ri. Çam, për rast, një rast konkret, Rami Sadiku, zastava e PS, industri e rëndë, pjesë të veturave, mbi 3.000 punëtor e inxhinier në shitet, privatizohet, largohet krejt ajo teknologji e saj, dhe tjetërsohet, së do është ndërmarrje tregtare, cila shet pra produktet huja të armikut. Qa ka ndodhë me kësa? Me këtë gjo ka ndodhë një deindustrializim i shpejt dhe me vendosë popullin tonë dhe nështë në një huti ka është e ardhëmja e ti ekonomike. Dhe që ndodhë, si po flasë të ashtë si biznismen, Kosova është orientum të tregtia, kur të gjitha shtetet inteligente, të gjitha politikat inteligente orientuën të prodhimi. Në thonë, që ke bo? Ke shkatru një fabrik produse, e ke të tërsu, ke bo ndërmarje tregtare dhe prodhimin e importojnë për i servisë. Kjo është strategia cilën ka vepru këto. Në thonë, na duhet me dalë komplet për i këti mendimi dhe qeveria aktuale, duhet mu liru për i këti mendimi, ajo duhet me hapë hapsirën kryesore prodhimeve. Dhe kjo normalisht ka planë dhe ka rrugët cila duhet ndjekur. Për shambë, e shojmë qasin në financa që ka të regullu me Kosova. Jashtë do kënishtë vështirë të vishtë financimin i projekti. Përshka këtë politika të BÇK-së, përshka këse nuk kemi një fund dhe cili garantan kredit, edhe realizohen kredime kamatat larta dhe shohim dhe të në fund bilancën e bankat huja me 350 milion euro fitime, me 400 milion euro fitime, për një populli cili në prodhim është në stadin e parë. Ndërsa kemi qenë, kemi pas të ndërtuar infrastrukturë të industrisë. Kjo është të dhimë shmja. Ministrja jonë e zhvillimit, për shambull, që për mu është skandal, fletë për jetime të keksave që vinë prej Serbijës, në tërsa të cilat. Krejtë Serbia që aprodhën keksa nuk i mbrinë shumë atë milion që që mujnë mishit këto, në tërsa energetiken që e blenë në përbursat e huja, zakonisht prapë për shijet që është prodhim i armishve tonë, ku në baza ditore blenë milion që me ato nuk merët. Kjo është tematika, sepse në kemi fillu mu merë me disa gjërat vogla, me shpenzu energjin tonë në gjërat vogla, të parëndësishme, të cilat në qofë se ti godet aty ku duhet, kjo regulohet, është mekanizm vetë regulus. Më thonë, milionat e mdhaj në energjetik nuk janë kërgjohë, se shkojnë në Serbije në për bursa të shtetë jo të disponu me mirë me neve, ndërsa flasin për keksat, për ato të cilat nuk isha që është në ato të cilën duhet ishte. Dhe dalim të diçka pak ma konkrete. Ka pasur, kanë qarkullu spekulimet pak të në që investime, edhe me rastin e qeverive të kalume, investitor serioz, janë shmangur një farë mënyrë në momentet e fundit Kosovës. Ndoshta kjo qeveri të pak të nuk ka pas mjaftu shumë ko për të sprëvu në këtë farëlloj plani. A të duket? 20 vite në opozit, 20 vite përgaditje për të arë në pushtet dhe vjen i pa përgaditje në pushtet, kjo është një fenomen që duhet studiu. Pse ndodhi kjo? Mos të më thot kjo ose ajo që nuk e dija, nuk isha i përgatita, po 20 vite që ndërtove opozit, për shka? Duhet t'i njihje problemet në thelsi, në origin, aty ku nisen, deri aty duhet të shkon në analiza jote. Për ndryshe nuk pradhën diçka konkretet mija. Një shambull dhimshëm. Para disa ditëve, ish kryeministri Maqedonisë e kaloi si investim strategjik njënën prej kompanive gjermane më të njohët në VPD. Dhe investimi ishte 500 milion euro investim.
të gjitha procedurat për pëlqime në komuna deri tek shpallja e investimit strategjik, kompania kaloi për një muaj të kohë. Ndërsa në Kosovë e njëjta kompani është pengu, ka ministër konkret, ka emër konkret. E njëjta kompani është pengu, thonë. Po, ndonë për shkak që nuk ju dha statusi investitorit strategjik në Kosovë, ka kalu në Maqedoni. Dhe në Maqedoni, pritjet e këtu që tri vjeqare që i ka pas Kosovë, në Maqedoni ka lënë mrena mujë. Të gjitha procedurat ka lënë mrena mujë. I po thonin që në këtë rrasë spari i është të fru Kosovës, më ndaj? Po. Dhe unë gjykoj që ka lobe, unë gjykoj, dhe jo që gjykoj, pa në qovë se dikush është interesum të futët ashtel me mu qovët në informacion, këtu vinë ministra nga lobe, i imponohën qeverive të Kosovës, ministra, nga lobe jo adekuate, ose nga lobe të cilat luftën hibridën dhe i kombi qiptarë e vazhdojnë me të riorganizuar me agresivitet halamet ma, edhe vim pikërisht për të na i shpenzu neve energji tona në gjërat të parëndësishme, për të konsumu energjia jo në gjërat të parëndësishme. Ka pas ministrë konkret, edhe ka prap ministrë konkret që vinë në pushtet, imponohën prej lobeve të ndryshme, pikrisht për të pënguar projekte të zhvillimit edhe që prekin shpejt, sakt, gjendjen ekonomike cilin e kemi. Dyshon që këllëj profili ekziston edhe të kjo qeveri? Analiza më delashtë. Zakonisht nuk mena me teorit konspirative, po analiza dela jo. Po mirë, dikush prej planit të qeveris një farmyre, prej... Do të mund të justifikohaj me një loj përgjigje tilë që kriza, qeveria e re është përbalur me kriza që një farmyre ka mundur të mos i planifikoj, fjallëve janë në pandemija. Po ndoshta edhe kriza energjetike ka ardhë si pasuje e disa zhvillimeve për te kontekstit Kosovës, e kam fjallë. Populli shqiptar, ose sidomos populli Kosovës, ndë është popull emocional. Për shkak të pandemis, populli jo një krijoj favore qeveris kurti. Nga një 28% sa ishte e kaloj në 50.03%. Populli nuk është i pa aftë, populli nuk është qyshe mendoj njerëzit, populli e kuptan edhe liderin e mirë edhe qeverin e mirë, ja kuptan edhe halin kër është real. Populli jonë nuk është qyshe dëgjojmë ko mas kohë, populli jonë ka inteligencë të mjaftushme. Mirë ndodhi pandemija, nuk ishte problemi i Albinit, ose i qeveris, ose i imi, ose i utjes ati tjetër, populli e pranoj dhe e mbështeti. Dhe e rinë më shteti, pse se ishte diçka që mirë po, në gjëra tjela, në ne edhim, askush nuk mund të hedhë hi syve për një problem caktumë në shushtrin tonë, përshkak se sot edhe qasja në informacion, edhe shpejtësia e shpëndohës informacionit, edhe klasifikimi informacionit, edhe analiza në informacion, bohën shumë ma shpejt. Për këtë arsye, të të në shuaj që ka stagnim në... Po, e qartë, po, të pak të në fund vitin e kalumë, ishë qërum prej Ministrës Zhvillimit Ekonomik, vetë Kryeministri e promovoj kushtimisht një loj strategjie të re të në fushën e energjetikës. Kosova, me do e mos, tash është futur në rrugën e shmangjes përdorimit të thëngjilit për të përduar energji. Ndoshta kjo loj strategjie dënë kohë për të... Energjetika të njerëzit zgjuar, të njerëzit me vizion, energjetika është njëra nga fundamentet kryesore të sovranitetit të një shteti. Në kohën tonë është ma rëndësishme edhe se bujqësia. Për këtë arsye, shokim qeveri, grupet interesit të fonde financiare, bashkësi, financa është të ndryshme të cilat orientohen ka kapja e burimeve
të energjetikës. Këtyre gjërave ju dilët balë me projekt dhe me alternativa, jo me blokada. Kosova nuk prodhon mjaftushëm energji për nevojat e veta. Për më tepër, me konferencën për klimën, shtetet e fuqishme janë dakordsuar që të largohen nga energjia me djegje deri në vitin 2050. Gjermania po avancon më shpejt. Pas vitit 2030 në komunikacion në Gjermani nuk do të ketë më motorë vetura me djegje të brendshme. Dhe në këtë drejtim edhe Kosovës i imponohet agjenda e fuqive të tjera më të mëdha. Kosova duhet e ka më patjetër të shmangët prej djegjes së thëngjillit për energji. Kjo do në kohë, askush nuk e fajson qeverinë aktuale për gjendjen në të cilën është. Ndonë, une nuk e fajsoj qeverinë aktuale për gjendjen energetike në cilën është për momentin. Mirë po, unë e fajsoj për gjendjen ekonomike, për gjendjen energetike cila mund tjetë pas 3 vitësh. Sepse projektet e investimet në energetik e kanë kohë në tyre të realizimit dhe i ridalin në prodhim. Unë e kuptoj këtë shumë mirë. E dhimshmja dhe frika ime është pikrish kjo, në vendimet për 3 vjetë, për 4 vjetë pastaj. Unë i bëjë balë kësaj krize, nuk i idhruhëm qeverisë, sepse nuk është fa i saj, këtu përdu me dalë të e inteligenca popullit. Unë i bëjë balë dhe krizës e vitit arshë. Në ndoshta i bëj balë edhe pas 3 vitesh krizës që vjen për sëri. Mirë po pas 4 vitesh unë duha që kjo krizë më të mësë eksistoj. Dhe për të realizu, për të dalë për i krizës pas 4 vitesh vendime du të merën tash. Kjo është ajo që e thomë në. A mundëm një pytje direkte? Po. Ti e biznesmen, a ju kështë ofru, ose të pak të nga ke pas për pjekje për sjellin e kapitalit kushtimisht edhe investimit ti këtu në Kosovë? Shikoj Imer, se cila kohë i ka format të ndryshme të patriotizmit. Unë e vi prej një familje cila në mesin nësaj ka mbi 7-8, tashë edhe me martesa tjera 2-13 pedagog. Patriotizmi duke është gjendje statike. Patriotizmi është, me thonë, se cila kohë vendos në rënd të parë veprimet cilat njeri unë e konsiderojnë patriotës u jua. Problemi i diasporës edhe jami edhe shumë njëzve është, ne nuk kemi kapitale si persona privat, ne nuk kemi kapital ashtë fëqishëm sa mui me ndru situatën ekonomike në Kosovë. Gënjehen ata që thujnë, tërsia e kapitale që qarkullon diaspora, është ju e ku ekuivalente me nevojat cilat i kemi na për të futur në rrugën e zhvillimit. Më thonë, unë qa mund të bi unë, unë e bi. Unë e bëj një shpi, kjo e bëj një shpi, a e bëj një shpi tjetër, dhe të një mini fabrik të vogël, kjo është kapitali momentali diasporës. Dhe nuk ka fuqimat modhe, mos të rrahet dikush, mos të kryoj iluzionet që diaspora mund të nëzirë Kosovën nga kriza. Për më tepër, për të nëzirë diaspora Kosovën nga kriza, duhet të përndohet me strategji. Për shembul, diaspora e Kosovës, njëra prej zgjidhjeve, diaspora e Kosovës duhet të ndërpres sahat e para gjdo loj financimi diçkafës në Kosovë. Sepse, shikoj, bankat dhe institucionet në Evropë punojnë, kanë entët të ndryshme të vlerësimit bonitetit një personi, ose të një biznisi. Ti nuk ke qasje në financat e një bankën Austrijës e në Gjermani, ose ku i dione, kur ti vazhdimisht kontoja jote është, nuk ka kryu kur fa stabiliteti. Dhe ajo mungesë stabiliteti është përshka këse një qytetarë joni bjen parët këtë. Dhe atëherë dhe ngellet i pafuqishëm atje, ngellet i pafuqishëm këtu. Për dalim, për shamën prej diasporës e Izraelitve të cilë të kam pasë. Ata janë zhvillu përshka kësi kam bajt parët e veta aty, dhe aty janë botë të fuqishëm. Janë botë fuqishëm në Amerikë, në Gjermani, në Austrigi, në Angli, në Kinë tash,
Dhe kjo është strategjia e një lideri të mirë është me e pavarësu diasporën, në qovë se dënë me mbajtë si aset strategjik. Për të ardhmen, diasporën duhet të ndërpres të dërgoj remitenca këto. Atëra jo zhvillohet bëhet, shumë e zhvillu me atje, dhe në një situatë tjetër është ma fuqishme që të ndihmoj diçka ty. Për momentin, diaspora jo në është tjesht shërbyse, mund bjen kesh me përmen terma, po në që se ledzojmë Esad Mekullin, për shamu, ata Hamalit në Beograd, Sharagjiu, e këpëtën, të njëjtit jemi një, po tash të Evropa. Do në vetëm skena nuk përshkruhet ma stacioni trenit në Beograd, po tash përshkruhet stacioni i një shtetit tjetër. Ju një për njeri me pikpamje mjaft radikale në disa, në kuptimin e shpjegimit fenomenëve, kam qënë. Në një intervist të paradokoshme, të pata dëgjut, duke thanë që Kosovë duhet të investoj në forcimin e forcës sigurisë. Ma dje kisha përshtypjen, në ato momente kur ju dëgjoja, që identifikojnë një rrezik permanent, pavarësisht faktit që këtu ende jenë pranishme forca ndërkombëtare në ushtria amerikane në kuadër të KFOR-it. Unë i referohem historisë, jo për vërtetësinë e saj, aq shumë, se sa për të kriju analizën e duhur për të ardhmen. Kombi shqiptar, gjatë historisë e fundit, mbrojtjen e vetë jo ka besu gjithmonë në fuqive të tjera. Dhe e shohim realitetat të cilat i kemi jetu të gjithë, jemi penalizu jashtëzakonisht shumë nga kjo. Në instancën e fundit, askush nuk e dirë gjakon për ty. Duhet njerëzit ta kuptojnë këtë gjakon. Në qovë se sëtë i referohem bërësisë në tërkomtare këto KFOR-it ose NATO-s, këtu ishte edhe përandërija së manë e 500 vjetë. Po në momentin kër ajo u lërgu pas 500 vjetë, ndodhe e që ndodhe. Këtu ishin edhe forcat që e mbronin Korçën për shamë, forcat franceze. Mirë po ata e mori Grecia, kur e mori. Këtu ishin edhe forcat tjera të Evropës, edhe para kësaj. Historia në jonë nuk është viti 99. Ne kemi 2000 sovjet histori si kërkejt njëzë kombet e Evropës. Dhe jemi penalizu gjithmonë përshka këse mbrojtën tonë ja kemi besu një fuqie të tjashtme. Kjo është njëna prej dopsive që nga ka përcjellë si brez pas brezi. E vetëmja përpjekje serioze për të dalë për kësaj është jënë vitet e komunizmit Shqipëri. Anë ata të pakten, dhënë të ndunë të ndërtojnë një mekanizm i cili e siguron vazhdimësin komtarët komiton. Kjo është esenca. Sëtë, për shambu, pse në duhet me besu që, për shambu, nuk ekspozuemi prapë ndaj një luftë tjetër? Kush ka garantu ty në qovë se 3.000 vjetë histori i ki vazhdimisht me lufta, me përpjekje, kush të garantën ty që e ardhmja nuk do të cilë për plasit tjera? E ardhmja cilë për plasit tjera. Bile do t'jenë për plasit dhe ma të ashpra, ma të shpejta, ma të dhimshme. Dhe është ligjë, është fenomen. është ligjë, se fenomeni është pak, po është ligjë. Ndështë është ligjë kozmologjikë. Po edhe teoria e Darwinit të shpjegon. Gjithmonë viktimë është ahi cili është ma i letë për... Për specien tjetër, po. Edhe të njerëzit. Pse Serbia nuk e ka sulmu Bulgarinë? Pse Serbia nuk e ka sulmu Austrinë? Pse Serbia nuk e ka sulmu Gjermaninë? Pse nga ka sulmu neve? A është toka jonë ma pak pjellore se sa tokat e Austrisë e Gjermanisë? Jo, nuk është ajo. Po ke qenë më i dëpt dhe ka fshat më e letë. Për këtë arsye, mbrojtja është ku i gjithë kombi shqiptarë duhet bashkuat. I gjithë kombi shqiptarë duhet të derdë ndjerës, para, investime, punë, që të ndërtoj kapacitetet cilat
e sigurojnë vazhdimësinë e kombit tonë. Për ndryshë ne jemi ende të rrezikuar. Tani për tani nuk jemi të gatshëm. Krizat e vazhdueshme politike në Shqipëri, mungesa e konsolidimit të skenës politike në Kosovë, mungesa e një kushtimisht autoriteti politik që u dheq, politikat e zhvillimit, sepse jemi prapë në kuadër të zhvillimit ekonomik. Jo, ushtria nuk lidhet gjithmonë me zhvillimin ekonomik. Shikoj mirë. Shoqërit dalin prej letargjive, zakonisht me një lëvizje ma të thellë, ma radikale. Për shembull, nëse e marrim filozofin Bakuninin, ai që njihet si edhe themelusi i anarkizmit. Në fund të fundit, pas gjitha studimeve dhe kontradiktat që ka pas me filozof tjerë botënor, ai thotë që po jeta po tregon që për të filluar diçka e re, ajo e vjetra po duhet shkuar në temel. Dhe unë vdiq ajo, u shkatrua e sistem, ra ajo, dhe fakti pse ra ajo, na do të fillojmë diçka të re. Dhe anarkizmi ndaj nuk e shen gjithmonë si diçka negative. Ka diçka pozitive dhe atje. Nuk lidhet gjithmonë me mbrojtja, nuk lidhet gjithmonë me zhvillimin ekonomik. Pse nuk lidhet gjithmonë me zhvillimin ekonomik? Sepse ka shtete të cilat nuk janë shumë të zhvilluar ekonomikisht. Mirë, por në mbrojtje janë të jashtëzakonshme. Kemi një shembull Turqinë. Turqia është fuqia e dytë ushtarake në NATO. Pavarësisht shtrirjes së saj strategjike në gjeografi, në hartën e botës, Turqia edhe kur nuk ishte e zhvilluar ekonomikisht, ishte një shtet i respektuar në aspektin ushtarak. Kjo ka të bëjë me mendësinë, me vullnetin politik të njerëzve. Çka do të realizojmë? Çka është primare? Kombi shqiptar primare e ka mbrojtja. Njerëzit duhet ta kuptojnë këtë gjë. Kombi shqiptar primare e ka mbrojtja. Për përsëris prap, primarja e kombit shqiptar është mbrojtja. Ne nuk i kemi realizu detyrat tona kombëtare. Ne merrem me politikë. Ne kemi grupe politike, ndërsa nuk i kemi të kryera, nuk i kemi të përfunduara, nuk i kemi të përfunduar konsolidimin kombëtar. Ne kemi probleme me veriun e Mitrovicës, ne kemi probleme me sovranitetin e shtetit, ne kemi probleme me kombin e Shkapërderdhur. Ndërsa ne merrem me politikë dhe zhvillojmë politikë agresive ndaj njëri tjetrit. Mbrojtja është vullnet politik. Është vullnet politik dhe në rastin konkret tonin, unë e shoh mbrojtjen që do të përfundoj tek vullneti politik i vetëm një njeriu. Vetëm një njeri do të arrijë këtu ta bindë popullin tonë që mbrojtja është aset ku ne duhet derdhim djersë, financa dhe punë të vazhdueshme. Ashtë i qare, kë objektiv nuk eksiston të pak të në agendën e politikave në Kosovë që besasë në Shqipëri. Më hanë, a i njëri mungon. Andështë ashtë koha për një levizje të re? Po, koha është për levizje të re. Zakonisht popujt levizjën pak ma nga dalë kur sundohen për i njëzve të vetë. Për dalim për shambull që levizjet kombëtare në Kosovë i kemi pas gjithë 10 vjetë. 68, 74, 81, 89, 97, pas 99, dhe më thonë kemi pas levizit që do 10 vjetë, ose nga njerë nuk nuk ka prit 10 vjetë për të kryu një vrull, një elan tjetër për të realizu objektivat tona politike. Dërsa kur sundohemi për njerëzve tonë, zakonisht zgjatë. Dhe sociologë të shohin që nga njerë i kalën edhe 30 vite. Dhe të ashtu koha po vjen për të kalu për këti tranzicionit dhe më shumë cilin kem, dhe pa dyshim që do të ketë levizit tjera, do të ketë lider të ri, do të ketë lider të ri, vizionar, që do të abindin popullën tonë edhe do të bashkojnë energjinë. Shikaj, puna e liderit është puna e liderit të një kombi të pa konsoliduar. Mos ta them kështë kombi pa konsoliduar, e konsideroj kombi pa konsoliduar për shkak se kemi arritë kombi shtetin kombi. Në këtë kuptim, mos të ma lidhë me identitetet e me diçka të tërë. Kombi krijon shtetë. Dhe shteti kujdeset për kombin. Kjo është doktrina moderne. Tashti,
Ne praktikisht jemi një komb pa kok. Një komb pa kok është I parin tu, nuk din, nuk di ka drita. Në kok janë shqisat ato që drejtojnë. Dhe ne duhet ta krijojmë sot kokën. Sot duhet ta krijojmë, duhet ta kishim krijuar më herët. Ose sikur shembulli I bletës, I merr. Në qovë se marim bletën, dhe më thonë, bleta është një koloni, ose një bashkësi e lojit njëtë, e cila funksionon në mënyrë, ndoshtë të thejmë, hynore. Ka diska të jashtëzakonshme të ajë insekt aty. Ata spari e krijojnë amën. Ama është një insekt pak më I madhë, se atë. Dhe që ndohë, të gjitha miza tjera, të gjitha bletë tjera, punojnë, angazhohën me direktivat saj, për të realizuar, dhe më thonë, dëtyra që ajo ju jepë. Në qovë se ajo përcaktohet për një lojë mjalti, ku di unë, dhe ajo ka nevojë për shëqer, informatat e saj është, dilni të nektarit e lulleve të cilat ne e konvertojmë shëqer. Kemi nevojë për shembull për një element tjetër kimik, ajo jep informacionin, koka. Dhe të gjitha tirat e ushqejnë kokën. Këto duhet ta realizojë populli jonë, duhet ta krijojë kokën. Dhe çfarë është koka? Koka është një institucion. Nuk është patjetër të jetë një kryeministër, nuk është patjetër të jetë një president, nuk është patjetër të jetë në Kosovë ose... Koka është një... e cila I duhet popullit tonë, kombit tonë. Koka është një institucion ndoshta, mund të jetë edhe një person, në të cilën shqiptarët gjithandej globit bindën që ai punon edhe për interesat e tij. Një shqiptar I Sanxhakut duhet të bindet që koka punon edhe për ta. Një shqiptar e Preshevës duhet të bindet që koka do të punojë edhe për ta. Një atje në Amerikë duhet bindet që koka po e thirë lojën e vetë në bashkim. Këto duhet me realizu na sahat e para. Do shtë mund të vazhdojmë biseden edhe për shumë qështje tjera. Besoj, do të kemi rastin edhe në misionet e radhës. Do t'jetë knacit pak të më për neve, t'ju dëgjoj. Falim e ndjerë. Unë falendrej shumë që ke gjithë kohën për këtë bashkë bisedim. Falim e ndjerë të do t'ju për mundësin. Kësaj dhe jemi. Falim e ndjerë të më.